Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës një mbëdjet në radio-televizionin publik të Kosovës. Nga mbrëm kanë hyrë në fuqi masa të reja për komunat e Kosovës si pas kategorizimi të ri, lidhur me numrin e të infektuarve në 100.000 banor. Në zonën e kuqe bëjmë pjesë komunat me rezik të lartë, apo komunat me mbi 151 të infektuar në 100.000 banor brenda javës. Në këtë zonë janë 8 mbëdjet komuna. Në zonën e verdë bëjnë pjesë komunat me rezik të mesëm dhe në këtë zonë janë 14 komuna, ndërsa në zonën e gjelëbër me rezik të ullët bëjmë pjesë 6 komuna. Në komunat që gjende në zonën e kuqe, nga ora në të mbëdjet, mbyllet gjdo aktivitet ekonomik dhe vendosët kufizimi plot i devizjes qytetarve si dhe ndalon hyrjet dhe daljet në këto komuna dheri në orën 5 të mëngjesit. Gjatë 24 orëve të fundit, policia e Kosovës në mbar vendin ka shqiptuar 820 tiketa për qytetarët që nuk kanë respektuar masat e para-para me ligjim për COVID-19. Ministria e Shëndetsis ka lejuar testimet e shpejta për detektimin e antigenve të SARS-CoV-2 në kujdesin parsor shëndetsor. Si pas udzimit, kras testimeve serologike të cilat janë lejuar më herët në institucionet publike, mund të kryhen edhe testet diagnostike rapide. Ndërkohë shifrat të lartët të të infektuarve me COVID-19 vazhdojnë të shënohën në Kosovë. Një dit më par, një mbëdjet persona kanë umbur betejen me COVID-19 dhe janë shënuar 855 rastet të reja, ndërsa janë shëruar 728 persona. Nga nga tjetër, vetëm në spitalin e pejes, aktualisht janë duke u trajtuar 120 pacient me COVID-19, prej tyre 14 janë në gjendje të rëndë. Si pas njoftimit të spitalit, nga 120 pacient sa janë duke u trajtuar në këtë spital, 3 prej tyre janë në respirator, 103 me oksigenoterapi. Ish kryetari asambles gjyçtarve të uleksit Malcolm Simons i ka bërë kërkes kuvendit të Kosovës përka cishë komisionit për legislacion për etim parlamentar për një mori pretendimesh të shkeljeve që janë bërë gjatë kohës sa ka shërbyrë në EULEX. Simons ndërtjerash në këtë kërkes ka deklaruar që një takim që ka pasur me kryeministrin e tanishëm të Anglis Boris Johnson që në atë kohë ishte sekretar i ashtëm i Britanis kanë fodur për gjykatën speciale që Gjergjës si pas Simons, Johnson kishtë të thënë se gjykata speciale është një gjykat politike që i bindet vullnetit të Bruxellit. Malcolm Simons ka shprejur gëdishmërin që për këto të raportoj para kuvendit të Kosovës. Në rrasë se gjykata speciale devion në raport me mandatin që ka, atëherë kjo mund të ketë ndikim negativ në prurjen e investitorve të huaj, por edhe ata të në tregun ton. Kështu vlerësoj njësit e qështjeve ekonomike në vend. Zbatimi i mandatit në speciale në kuadrë të lëkoniza ligjore dhe kushtetuse si është para po, pra pa cënë unë një farforme, të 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 uh, mendoj të do të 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 që në këtë vend sëndon ligji dhe rendi dhe jo e kunde Por në qovë se vërtet ka dhe vijem ga jo, atëher është pa diskutushme dhe mendoj që është të tepër për të foljur për ta se do të kishtë impact negativ apo jo. Gjukata speciale do të ketë ndikim në ekonomin e vendit në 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 ullin e reputacionit të imazhit të Republikës Kosovës për shkak se në një vend ku për çdo ditë flitet për krerat e shtetit që kanë bërë krime, ëh, dhe duan gjykuar, aty nuk nuk shkon asnjë investitor. Edhe pse këto janë të dyshimta, janë janë supozime, nuk ka këtë të vërtetë asgjë që jeshtë ushtari ushtrisë që të qëllirimtarët e Kosovës ishte nderë dhe e madhe. Kështu thot në një rëfim për rëtëkën e në verë Hajdari, njëri nga ushtarët e partë të uqëkës, njëherë është kryetari o vëllësë uqëkës në drenas. Hajdari dërisa pohën se asë një pjestari ushtrisë nuk ka kryer krimin daj populatës civile, Për herë të parë në këtë rëfem fletë edhe për vajzën e ti, të cilën në moshën 10 vjeqe i ja avran ushtarët e paramilitarët sërbë. Hajdari i shtonë se duke besuar në pastërtin e luftës që bënë, është turp të gjykon i shkrerët e saj. Jemi kyshë në vitën e dhe për ne kënasën, kënasia me më dhe të vesh uniformën e ushtërisa për vernit tanë. Njëri nga ushtarët e partë të ushtrisë qirimtare të Kosovës e në Verhajdari me shumë krenari, kujton kohën kur gjatë viteve të nëntë djeta ishin bashkuar me të vetëmin qëllim qlirimin e vendit. Oshtë mirë ka erë të kujtojsh vite të të kesh mra, po, sepse kishka kujton edhe kem përjetu për me kujtu dhe për me shprejtë sëtë. Po ti këthejmë 20 vite mra, do po, të thetë në shumë, sepse të këthe në vlerat, të këthe në nështrinë të Kosovës, këthen në torturat që i, ka, që i ka ushtruru Serbia. Si traditë shqiptare, nuk, nuk kem pas, nuk e kem mune në munën apo në gjakën të që drasëm civilja për të pafajshëm. Edhe urnesat në të unë që kanë qëtë edhe kete dëshmën mas mirti, edhe dëshmën intervista e femi, komandantit brigadës, femi Ladrusi, kur e theta të thënjë, thetë, magjenë, thetë edhe dhe të magjenit dhe të dhe një civil, dranë sepse ushtria shqirimtarë nuk ka pas sënim dhrasë civil, po sënimin edhe lufta që nga ka imponu, me dashin të po ka qenë imponim, do thëtë ne jemi balafashu me uniformë. Hajdari thot se serbët janë ata që vranë edhe pleqe fmi, e njërën nga ta edhe vajzën e ti atë kohë dhjetë vjeqare. Qatë nati thetë nënës dë vetë, një natë para se mu vra. Thetë o zëtë, thetë ako ma knaci, se marë një plumë, thetë me më vra, thetë e me dekë për kituk. Ba në i që gjushtë ka qenë fjallë e sajna. Dhe pse ishë mërë më dhuaj, në boshe e mitur po dhe thëmi e kuptuun që duhet jepet gjak, duhet të luftuat për këtë vend dhe për ta që ta këtë ashtë takëzojmë këtë liri. Lufta u që s ka qenë luft e pasër dhe e drejtë, tytë për tytë me armikun, thot Hajdari. Të e ditë masakra, të e ditë gjenocidin, të e ditë dhunime, të e ditë debimin, të e ditë që sot del shkavë dhe dëshmës të të eshtat, si mas informacionit që keme dhe eshtat, pa gjetërë dikun i kanë mlu në rasha, ku e dijun i kanë mlu në me asfalt, pa po dhe botë, adhe për këtë botë, Edhe për këtë Evropë është tërpë, është tërpë edhe është marja botës gjykuen ushtarët e ushtërisht të rimëtarët Kosovës, a kur i kemë kriminell i kemë Mitrovici, i kemë Beograd, edhe këtë botë e disi ka kry krim. Hajdari shprejet optimist se bashkë luftetarët e ti dhe prisit e UQK-s do të kthehen faqe bardh duke e vërtetuar sërish pas tërtin të e luftës. Korporata Energetike e Kosovës ka bërë të gjitha përgaditjet për sezonin e dimrit. Drejtore ekzekutiv për mardënje me publikun në kek, Skander Bucoli, thotë se po punot me kapacitetet e plota dhe se nuk do të ketë reduktime. Korporata Energetike e Kosovës dhe me tani ka përfunduar gjitha remontet e planifikuarat që i ka pasë, ka bëtë gjitha përgaditjet për sezonin dimrur duke i siguruar dhe pajiset nga tëftotit, deri me tani gjatë këti të mujori, kësë në të mëjori, Korporata Energetike Kosovës ka mbërbush planin e bilancit dhe më thonë energetik, si prodhimin energjis, po ashtu edhe të thëngjilit me përpikri dhe besojmë që edhe në muajt e dimnit do të vazhdoj kjo gjendje dhe ne do të prodhoj me kapacitetit të pljota. Të ndëruar shikues në do lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.